Jo, unë mendoj... Jo, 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 tash unë kam një... Qëtash? Ne po mledhemi sot për nesër. Ndërsa administrata e kuvendit nuk po mundet nga data 22 një transkript i cilë është në formë elektronike dhe që shumë shpejt mundet më bo 5-6 faqe me au dërgu. A ka shumë punë? Hajde s'tu për rëzhë këtë kuzi. Një replikë shkurt, drejton, njerë zilak pak, mes nesh duhet me pas, s'paku. Kështu që sinqeresht e ullët. Po vanosh 10 minuta në komunikacion edhe po thu përfaqësuesit e LDK-s nuk janë këtu. Ne këtu e përfaqësojmë LDK-n. As kolegën time, as unë vetën. Kërkesa për komision hetimor ka ardhur në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës, pikërisht në emër të grupit, shefit grupit parlamentar. Kështu që nuk ka asnjë arsye pse kolegja ime nuk ashtu edhe unë nuk kam qenë këtu për 10 minuta vonesë, a duhet me shumë lidhjen edhe me pamundsu gorumin për me vazhdu punën këtë komision. Ju e dini që 4 muaj s'keni qenë pjesëmarrës në këtë komision, nuk keni ardhur me marr pjesë. Tash kemi kohë afat shumë shkurt afatit. Hajde të bëhemi bash, ti adresojmë pyetjet, s'po du me hyrë në temat pyetjeve se i kena diskutu herën e kaluame. Jepni propozimet e juve, jo. Ne propozimet e tona dhe po vazhdojmë, procesojmë me pyetje në kuadër të ministrisë. Thjesht kolegët e tona as janë këtu, 10 minuta banohesh dhe bëhet temë diskutimi. A kolega ju s'ju vjen asnjëherë dhe s'bëhet asnjëherë temë? A mund të kryetar vetëm ministri? Jo, më shalot duhet. Ta duhet të vijë të korrektësisë. Isha shumë korrekt Valentina. Të thash, kolegu kur mori fjalën nuk ishte prezant. Qëndrimin e ti pëthuj se e tha para se ti të hyje në salë. E më putua se ta që përshkonë se sprije kësu përshkë kolega e jam këtu. Pikrisht, ne nuk ishim informacion, edhe kryetari në tha që me gjas duhet jenë rrugës dikon, mirë po nuk ne e konfirmoj që ti duhet jeshtë tu. Pra ndaj edhe rezultaj me largimin e ti. Pra ndaj jam po që jenë laune, a i su duha e pa dukësh me hyna? Po ju e pa dukësh me hyna. A e po a zoti tho që që une hyna? A e pa dukësh me isha? E tha qëndrimin e ti. Okej, shumë bukur, vazhdojnë. Shështje që besoj mund të atë i kaluj me mirë kuptimin që kemi. Besoj që pajtomi për to dy pika, përmene, dy datat 22-26 që du të lërgohen. Zoti Zyba, e ke kërku fjallin, a që dërën edhe? Po, u thani pjesës saj, njëra se si është organizu kjo pjesë mori, kjo mledhje, për kundër përgjigjes tonë, unë s'jam rahat me bisedu me personat, nëse jo vështërës janë matë zhërmëshëm. Janë propozus, janë draftus, janë hartus, në qëfar dushemi. Nuk jam ratë, e përpozaj, mës më futë farën në rendite, me përpozoj një mundësi kër e konfirmojmë pjesëmarjen. Ne qka këtu, në këtë është diskutujem, me këtë nivel vetëm si vish pak, nuk është vish mungesa, është dhe mënyra e thiris. Tash, këtu personat dy janë kryesorët për cilën na përflasme. Nëse e ki informatën, a vinë, pe i presmi. Nëse zvinë, unë përpozojë mësë më futë forën dhe në dite. Këtë qardë e është për ata që kanë orë kanë morë munin. Po mirë, me mirë, ju nuk e përfasën në LDK-në, se e bashkë përfasën me kolegën tonë. Po bashkë, a manë, o, si jemi jena të për veti? O, a jena për veti? Po. A më falëni që detyruhëm jo të regu që edhe në për vetis do të mund të jemë këtu të ashtetutje. Po, e për normal. Sepse, për nuk është tendeza, për nuk është komision. Sot kemi pas angazhime tira primare, o është tirë më bramë për sot. Pjesëmarja keme mësu kurumbi mu me kushtin që vazhdohet, jo në kësi kushte, jo në kësi nivelli, jo pa plan dhe pa program. Jo pa pjesëmarja të atyre që janë, si që thash, të zhrumshmit, minimum për thamë. Përëndet, Zoti Zyba, ju kësha lukët gjithve. Zonja Dorë Sakica Gjerini mu ka lajmru sot në mëngjes, që përshka që personale dhe përshka të një arsuje që mundur shumë e nështëshme nuk mund t'je prezent. Mirë po, mendoj që Zoti Zyba është gabim, mos vazhdojtë me të kjo. Ne jemi shumë kesë me kuën dhe kemi një qashti shumë të rëndësishme përveç qështës dokumente që du diskutojmë edhe për qashtin e ekspertëve. Për në kështë alut, ta vazhdojmë këtë kjo. Tash, në arsuje mëjna me gjithë sa dani, për mësme nejtë. Una, Zoti Zyba. Saj përket diskutime, mendoj që asë njëra palë nuk ka të drejt, i kemi shtjerur bisedimet,